Analisti Edvin Kullari tha se Kosova nuk e ka luksin që të luaj sovranizmin me Shëban, që e krijoi si shtet dhe theksoi se patriotizmi i Albin Kurtit rezultoi të ishte fals pas publikimit të përgjimeve të deputetes Mimoza Kusari Lila. Deklaratat e Gërvallës së ndërkombëtarit janë tigër për letër, i hodhën akoma më shumë benzinë zjarrit sovranitetit fals të Kurtit, sepse Kosova se ka luksin të luaj sovranizmin përballë atyre që kanë çliruar dhe që e mbajnë në këmbë. Deklaroi Kulluri teksa dhe shtoi: "Pritshmëria që ka ngritur Kurti si patriot dhe nacionalist, na doli që të ishte po false pas bisedave të zonjës Kusari Lila me zotërin, që është një nga faktorët kryesorë serb në veri të Kosovës. Sipas analistit Kurti dhe Vučić luajnë rolet e djalit të mirë me të keq, duke sabotuar në këtë mënyrë marrëveshjen përfundimtare mes dy vendeve." Profesor Dr. Enver Bytyci në një analizë për dhunën e shërbyrë në kuvendin e Kosovës, shkruan se kryeministri Edi Rama ishte porositja e saj që ndodhi. Sipas tij Rama mori hak ndaj Kurtit për refuzimin që kujt fundit i bëri takimin me kryeministrin e Shqipërisë. Dhe një dëshmi tjetër lidhet me faktin se në statusin e tij në Twitter, Rama merr në mbrojtje Kurtin dhe kritikon opozitën e PDK-s. Një ngjarje pazakont kjo, të kritikosh partinë Hashim Thaçit, për çfarë? Për dhunë kundër Kurtit. Në këtë rast kemi të bëjmë edhe një përpjekje dëshpëruese të kryeministrit të Shqipërisë për të bajtuar me kryeministrin e Kosovës, shkruan Bytyci, duke akuzuar se spionët e Serbisë që zgjonden në parlamentin e Kosovës u përpoqën të fryjnë zjarrit të urrejtjes dhe përçarjes, dhe se përpjekja për ta parashitur Albin Kurtin tradhtar është. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Prishtinë, Nikola Sabot, ka thënë se veprimi i anshëm i qeverisë së Kosovës më datën 26 maj për vendosjen e kryetarëve të komuna mes forcë në zyrat e tyre, ka ndryshuar parametrat e çështjes së veriu dhe ka vështirësuar disi gjërat. Sabot ka thënë se kjo do të thotë domosdoshmërisht që Kosova dhe qeveria e Kosovës janë faktor destabilizues në rajon, por shtoi se veprimi i anshëm është sigurisht një veprim destabilizues për sa i përket raporteve brenda komunitetit. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Prishtinë ka thënë se ende diplomatët ndërkombëtar po mendojnë se përse qeverisë së Kosovës i duheshin veprime të tilla të cilat kërkojnë kohë të konsiderueshme për zgjidhjen e krizës në veri. Ai gjithashtu shenjon edhe rreziqe që mund të vinë nga veriu, meqë situata është e paqëndrueshme. Nikola Sabot u shpreh se qeveria britanike ka shqyrtuar masa të mundshme ndaj Kosovës, por ende s'është marrë asnjë vendim. Ambasadori ka potencuar se kur flitet për shqetësonim të situatës, forca speciale policore jo vetëm që duhet të reduktohen, por duhet të largohen. Njohësi i zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, Bukajski, ka falendëruar kryediplomatën kosovare Donika Gërvalla, që sipas tij po thotë të vërtetën rreth procesit të dialogut me Beogradin. Ai u shpreh se procesi normalizimit të marrëdhënieve është një farsë dhe se emisarët e Shëbaz dhe Bejes e kanë humbur besueshmërinë. Sipas tij, pa njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, emisarët kanë dështuar në detyrat e tyre. Faleminderit ministre punëve të jashtme që thoni të vërtetën. Procesi normalizimit është një farsë pasi dërguarit e Shëbaz dhe Bejes kanë humbur besueshmërinë e tyre. Pa njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, ato kanë dështuar në punën e tyre, ka shkruar Bugajski. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sankcionuar shefin inteligjencës serbe Aleksandar Vulin pas lidhjeve të tij me Rusinë dhe ndihmës që i ka dhënë Moskës për përpjekjet për destabilizuar rajonin e Ballkanit Perëndimor. Shëbaja ka specifikuar se një vendim i tillë nuk është kundër institucioneve të Serbisë. Lidhur me këtë vendim ka folur dhe ambasadori amerikan në Beograd, Christopher Hill, duke shprehur dëshirën e tij që Serbia t'i bashkohet botës perëndimore. Për këtë ka reaguar analisti amerikan Daniel Server, duke pyetur se si mund të shkojë drejt perëndimit një shtet që ka sankcionuar shefin inteligjencës për shkak të ndihmës që i ka dhënë Rusisë. Si do të sillni një vend drejt perëndimit me një shef inteligjencë të sankcionuar se ndihmoi ndikimin keqdashës rus, ka pyetur ai. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dacic, ka vlerësuar se sankcionet amerikane ndaj drejtorit të agjencisë për siguri dhe informacion Aleksandar Vulin paraqesin një vendim ekskluzivisht politik bazuar në qëndrimin ndaj Rusisë, pavarësisht se vepra penale që u përmendën në shpjegimin zyrtar. Edhe un kam qenë në listën e sanksioneve amerikane, në listë ka qenë edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në kohën e Miloševićit. Ato lista shërbejnë dhe për arritjen e qëllimeve të caktuara politike, dhe është e qartë se kur është fjala për Vulin, është një vendim ekskluzivisht politik i bazuar në marrëdhënien me Rusinë, tha Dačić. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë u shpreh se vendimi amerikan vjen pasi Serbia nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë. Nëse do kishin vendosur sanksione ndaj Moskës, nuk do të mund t'i kërkonim asaj që të caktojë një seancë speciale për Kosovën, Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Pjegoi Dačić dhe theksoi se ndërheshja e 25% e forcave të Kosovës nga veriu është një mashtrim për të mbuluar sytë dhe synon të lërë ende pas zgjidhur burimin kryesor të tensioneve. Lind pyetja është ndonjë tekje e Albin Kurtit, që të jetë një lloj Zelenski i ri që ndron luftën, sepse e shesi zgjedhjet dhe vulosin e pavarësisë të Kosovës, apo të gjitha këto që po i bën në mbështetjen të bashkësisë ndërkombëtare, deklaroi ministri i jashtëm serb. Srećko Dukić, diplomat dhe publicist serb,
Duke komentuar vendosjen e sanksioneve të SBA-s kundër Aleksandr Vulin, tha Përdanas se është e vështirë të pranohet shpjegimi ambasadorit amerikan në Beograd Christopher Hill se vendosja e sanksioneve ndaj Vulin nuk ka të bëjë me Serbinë dhe se ka dyshime që të tjerë emra serbësh janë në listën e zez, por ende nuk janë shpallur. I pyetur se sa serioze janë sanksionet e vendosura ndaj Vulin dhe nëse në një farë mënyre bëhet fjalë për rikthim në vitet 90, kur dhe shumë serb të tjerë ishin nën sanksione, bashkëbiseduesi Danas deklaroi: "Do të ishte një disfat totale nëse Serbia do të përjetonte sërish diçka të tillë, qoftë edhe pjesërisht, dhe do të tregonte se nuk kemi mësuar asgjë nga historia dhe se e kemi dënuar veten ta përsërisim. Nëse përsëriten vitet 90 për sa i përket sanksioneve, atëherë ky do të ishte fundi Serbisë", theksoi diplomati dhe publicisti serb Srećko Dukić. Profesori Enver Bytyçi ka folur për Aleksandr Vulinin, shefin aktual të shërbimeve sekrete të Serbisë, i cili u shpall non grata nga departamenti thesari të SBA-s për korrupsion dhe lidhje me organizata kriminale kryesisht ruse. Bytyçi thotë se Vulin, kur ishte ministri i mbrojtjes në Serbi së bashku me presidentin Vučić, ishin personat që shpallën teorinë e botës serbe. Profesori thotë se në Kosovë e Bosnjë tashmë po shihet rreziku i kësaj teorie në modelin e botës ruse, e shpallur nga gjeopolitiku rus Aleksandr Dugin dhe promovuar nga presidenti Putin. Se çfarë përfarson dhe sa e rrezikshme ishte mbetet teoria e botës ruse, këtë e shohim në Ukrainë. Dorsa po shohim rrezikun e botës serbe në Kosovën e Bosnjë-Hercegovinë, po ashtu në Maltezinë në Maqedoninë e Veriut, sa Bytyçi, teksa dështoi se Vučić e mori në mbrojtje bashkëpunëtorin e Rusisë dhe anatë Mojshban. Në këtë pikpamje, Bytyçi shprehet se shpallja e Vulinit në grada nga SBA-ja është test për presidentin Vučić, për një mirë arsye se ai nuk e kalon këtë test dhe sandri presidentët është gënjej shumë politikë diplomat. Po vjen shpejt dita kur do t'i shohim këta politikanë diplomat se si do reagojnë kur të shohin se presidenti serb është peng i presidentit rus. Pra është një përgjigje e Rusisë në Beograd, deklaroi Bytyçi. Por ato të jenë edhe shumë politikan analist, afarist e shefa të OJQ-ve të Prigozhinëve të Aleksandr Vučićit, unë them se ka shumë dhe se ata do t'i shkanojnë kur shefi e sponsor i tyre, Sandri në katëror, të dalin hapur kundër NATO-s kundër BE-s, përfundon profesor Bytyçi. Presidenti serb Aleksandr Vučić pretendon se kancelari gjerman Scholz dhe presidenti francez Macron u kanë kërkuar serbëve të veriut Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje dhe të heqin dorë nga bojkoti në mënyrë që kryetarët e arem të Albin Kurtit, si shtaj, të largojnë nga ndërtesat komunale që pushtuan. Ata luajnë lojra me ne sepse e din që kemi diçka për të humbur, u shpre Vučić, teksa dhe kujtoi takimin në Kishinau me kancelarin gjerman dhe presidentin francez. Më thanë se serbët duhet marrin pjesë në zgjedhjet e veriut, pas dorëheqjeve në blok disa kohë më parë. I pyeta se çfarë ka ndryshuar. U formua asociacioni, Kurti thotë se as nuk e mendon ta bëjë një gjë të tillë. Haruan se un luaj shah më mirë se ata. Kam lexuar më shumë libra se shumica, por ata kanë fuqi të papërpunuar, tha Aleksandr Vučić. Fjalimi i fundit i presidentit serb Aleksandr Vučić ka tërhequr vëmendje të madhe në mediat ruse, veçanërisht deklarata e tij për mosvendosjen e sanksioneve ndaj Federatës Ruse. Portali Lenta.ru citon Vučićin të ketë thënë se Serbia nuk do të vendosë sanksione ndaj Rusisë bazuar në parimet e saj morale. Portali Jamal Media.ru raporton gjithashtu se sipas presidentit serb, hyrja në sanksione antiruse do të ishte një gjë e gabuar moralisht. Vučić në fjalën e tij u shpreh se heqja e sanksioneve krijon probleme shtesë për Serbinë dhe nuk i sjell asaj asnjë përfitim. Megjithatë, Vučić ka për të ditur se nuk synon të vazhdojë kursin e tij të pavarur, pavarësisht presioneve nga perëndimi. Agjencia ruse RBC shkruan se Vučić ka thënë disa herë deri më tani se Serbia është nën presion për shkak të refuzimit të saj për të vendosur sanksione ndaj Rusisë. Ai tha gjithashtu se nuk e di se sa do të mund të rezistojë Serbia dhe pranoi se në një moment do të duhet të dorëzohet. Ruska gazeta në raportimin e saj kujton ndër të tjera se Vučić ka thënë më dy korrik se Serbia udhëhiqet nga një politike pavarur dhe se nuk do të vendosë sanksione ndaj Rusisë derisa ajo mund të rezistojë presionit nga perëndimi. Serbët janë parë gjithmonë si një faktor destruktiv dhe është e vërtet se ekziston një matricë që çdo kujt t'u jepet gjithçka dhe serbët t'u merret gjithçka, ka deklaruar presidenti serb Aleksandr Vučić.
Ai u shpreh se ndaj serbëve nuk zbatohen vetëm standarde të dyfishta, por dhe shumë keq se kaq. Presidenti serb gjithashtu është ankuar se serbët në Kosovë keq trajtohen çdo ditë. Kur flasim për asociacionin, ata i shajnë serbët, shajnë Republikën Serbe. Çdo herë thonë se nuk duam Republikë Serbe. E çfarë të keqe ka në Republikën Serbe? A thua se Republika Serbe nuk duhet të ekzistojë? Doni të fusni teorinë e Budakut apo zbatimin e parimeve të Hitlerit? Pyeti Aleksandar Vučić. Presidenti serb Aleksandar Vučić u drejtua sërish publikut serb teksa foli për sanksionet amerikane ndaj kreut të bijës Aleksandar Vulin, si dhe do të çshironte që qytetarët e Serbisë të kishin më shumë fëmijë në vendin e maceve, si dhe ngjarjet në Kosovë. Portali Slobodana Bosna në një tekst me titull "Është normal që njëri Aleksandar Vučić ta shumë budallëqe, por një gjë të tillë të flitet gjatë", citoi disa nga deklaratat e tij, të cilat sipas portalit ishin shumë të turbullta për të mos folur më keq. Indeksi Kroat raportoi dhe deklaratën e Vučićit se ai do të ndjek penalisht Vulin nëse SBA-ja jep informacionet përkatëse. Oslobojene e Sarajevës gjithashtu shkruan për gatishmërinë e Vučić për të ndjekur penalisht Vulinin. Mediat malezeze kanë nxjerr nga fjalimi i Vučić një pjesë për ngjarjet në vend, lidhur me zgjedhjet parlamentare të mbajtura së fundmi. Prokuria publike kundër krimit të organizuar në Beograd ka njoftuar se do të kërkojë informacion shtesë lidhur me rastin e drejtorit të Agjencisë për Siguri dhe Informacion Aleksandar Vulin, por të cilin SBA-ja ka vendosur sanksione në dyshimet për korrupsion, trafikim droge dhe lidhje me Rusinë. Prokuria publike kundër krimit të organizuar tha se për sanksionet e SBA-s dhe e Vulinit kanë mësuar vetëm përmes raportimeve të medjave. Ky institucion tha se në kohën kur Vulin ishte ministri i brendshëm dhe tani drejtori i BIA-s, institucionet ligjzbatuese kanë bashkëpunuar me sukses dhe kanë zbuluar disa raste të krimit të organizuar, dhe sipas prokurisë zbulimi i këtyre rasteve u bë bashkëpunim ndërkombëtar. Asnjë institucion ndërkombëtar policor apo gjyqësor, si dhe asnjë institucion vendor nuk ka konstatuar se Vulin është përfshirë në ndonjë aktivitet kriminal, deklaroi prokuria serbe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Vulin është sankcionuar sepse unë kam vendosur sanksione ndaj Rusisë dhe se sanksionet ndaj Vulinit nuk kanë të bëjnë asgjë me armë apo drogë. Në kuvendin e Kosovës është ushtruar dhunë. Disa pankarta që opozita i shfaqin në gjuhën serbe bën që zëvendës kryeministri Bislimi të reagoj, por pa ushtruar dhunë. Në këtë moment, djali i Sami Lushtanakut ka nis aksionin e dhunës kundër kryeministrit Albin Kurti, ministrave të kabinetit të tij dhe deputetëve të majorancës. E kanë mbështetur deputetë të tjerë të Partisë Demokratike. E gjithë skena është transmetuar live dhe nuk ka nevoj për përshkrimin e ngjarjeve, por ajo që duhet të vënë në dukje lidhet me disa dilema. Së pari më shqetëson fakti pse bitë e kriminelve janë më të dhunshëm se baballarët e tyre. Nga buron kjo urrejtje e tyre për te i kufive të paraardhësve, kush e nxiti këtë dhunë hakmarrje dhe inat kaq ekstrem. Bitë e kriminelve humbin shumë më tepër se sa baballarët e tyre në kushtet e ndërtimit të shtetit të sërëtës. Bite atyre që mburen me luftën dhe në emër të saj paçkitën Kosovën, kanë vën pasuri pa fund, janë bërë milioner. Për këtë arsye ata i kanë hyrë politikës dhe janë bërë deputet. Tani që shteti mund të funksionoj për të hetuar korrupsionin dhe grabitjen e pasurive kombëtare, ata ndihen të kërcënuar. Më shumë të shqetësuar janë bitë se sa baballarët. Kjo është arsye kryesore asaj që ndodhi në parlamentin e Kosovës. Së dyti, dilema tjetër lidhet me faktin nëse ka ose jo kryeministri i Shqipërisë dorë në këtë dhunë. Për mua nuk ka asnjë dilemë. Po, Edi Rama është porositës i kësaj dhune. Ai reagoi menjëherë vetëm pak pasi ndodhi ngjarja. Pra ishte në pritje të ngjarjes. Është krejt evidente që aksioni i dhunshëm është kryer me entuziazëm të madh, sepse do të merrej haku kundër refuzimit të Albin Kurtit për t'u takuar me kryeministrin e Shqipërisë. Dhe një dëshmi tjetër lidhet me faktin se në statusin e tij në Twitter, Rama merr në mbrojtje Kurtin dhe kritikon opozitën e PDK-s. Një ngjarje pazakont kjo të kritikosh partinë e Hashim Thaçit. Për çfarë? Për dhunë kundër Kurtit. Në këtë rast kemi të bëjmë dhe me një përpjekje dëshpëruese të kryeministrit Shqipëris për të pajtuar me kryeministrin e Kosovës. Së treti, sa e shfrytëzuan këtë spionët e Serbisë në Kosovë? Këta spionë gjenden dhe në parlamentin e Kosovës. A u përpoqen ata të frynë zjarrit të urrejtjes dhe përçarjes?
Sigurisht që po, vetë përpjekja për ta paraqitur Albin Kurtin si tradhtar është skeme e strategjisë serbe për ta demaskuar atë dhe për ta zhveshur nga ajo që thot Baton Agjiu, miti patriotizmit. Këta politikanë që me javë kritikuan, etiketuan dhe u përpoqën ta demaskojnë kreun e qeverisë për gjoja mos bashkëpunim me ndërtarët, po këta tani e kritikojnë pse pranoi deeskalimin e situatës në veri të vendit. E njëjta strategji si ajo në Beograd. Të fajsohet Kurti për kulturën destabilizuese të Beogradit. Së katërti, ka humbur Memli Krasniqi, është dilemë shtesë kjo. Pse Krasniqi nuk ishte pjesë e dhunës? A mos ndoshta e kanë mënjanuar dhunuesit e shtetit? Çfarë po ndodh me të? Dhe nga ana tjetër, pse Edi Rama nuk i jep mbështetje atij, por të fortëve grabiçar të pasurive të Kosovës në Partinë Demokratike të Kosovës. Për të gjitha këto arsye kam një apel për të gjithë ata që duan ta destabilizojnë Kosovën, për ata që duan ta zbatojnë porositë e Edi Ramës dhe synimet e Beogradit. Ndaleni dorën, madje dhe gojën. Nuk jeni në ato rrethana që na lejojnë të bëjmë lojën e antishqiptarëve shqipfolës dhe të Beogradit sërbisht folës.